Do të flasim në këtë pjesë të parë të pjesës së dytë të programit, në lidhje me një event të rëndësishëm kulturor që po ndodh në Tiranë aktualisht, siç është edicioni 18 i festivalit të drejtave të njeriut dhe pranëmej është themeluesi i tij, zoti Kujtim Çashku, regjisor edhe kinast i mirënjohur, autor, mirë se erdhët, kënaqësi që t'ju kemi në Artkant. Mirë se vini mua. Në fakt dua ta nis të bisedë pikërisht nga ajo çka unë dëgjova në prezantimin e këtij edicioni. Ju thatë, shumë shpejt shoqëria jonë nuk do të jetë më një shoqëri e argëtimit, por e reflektimit. Unë besoj fort te kjo, thatë, dhe kinemaja patjetër do të ndihmoj në këtë. Çfarë ju bën kaq optimist? Me një fjalë në radhë parë duhet të themi që vetë kinematografia është jo thjesht si perceptim zbavitës, por në të njëjtën kohë edhe një mundësi për komunikimin e njerëzve në sfera të ndryshme mendore dhe shpirtërore, themi. Dhe këtë si thua sa jep dimensioni reflektues. Ndaj pyetjes si bën secili kush jam unë në raport me vendin, shoqërinë, botën që më rrethon. Dhe kjo pyetje për të vetë identifikuar është në brenda gjithë qenieve njerëzore. Por le të rikthehemi pse e theksova këtë gjë, sepse ne vejemi një festival tematik, dhe duke që një festival tematik, ne këtë vit kishim si tem kryesore pandëshkueshmërinë. Dhe për më tepër... Dhe kërkimin e të vërtetës. Dhe për më tepër sonte, që është nata mbyllëse e festivalit, jemi me dy filma që janë vërtet me çmime të mbushura në përbot dhe mjaft tronditës. Dua të them që ngrën një pikpyetje të madhe mbi tendencat ku po shkon sot shoqëria moderne, por qofshin edhe dinamika e krimit. Për shembull filmi që shfaqet tani në orën 5, Vrasja e gazetarëve, në orën 5 në kineman e Akademisë Filmit dhe Multimedias Marubi. Marubi, po. Dhe është nga filmat sot që po qarkullon në përgjithë botën sepse bën pjesë në vrasjen e gazetarëve në Slovaki. Dhe që lidhet me gjithë strukturën mafioze brenda shtetit, pra të funksionimit të botës oligarkëve, botës mediave që e përdorin antenat në formë kërcënimi, por në njëjtën kohë nuk dihet raporti që duhet zënë gazetarët pastaj në raport me veto antena televizive apo vetëm me botën e politikës, dhe kështu që filmi është aktual, është ngjarje e ndodhur tani dhe filmi sapo qarkullon në përgjithë botën. Duhet patjetër ta shohim, duhet patjetër. Unë mendoj që kam bërë me dije dhe institutit mediave dhe gjithë strukturave që kanë bënë me botën e gazetarëve, sepse besoj do hedhi dritë shumë në funksionet dhe në çfarë misioni ka gazetari për të kuptuar dhe për të ndarë veten nga fakti i mos shëndrimit thjesht të rrogtarit në funksion të një po të ndriçimit të misionit të tij dhe për më tepër domethënë raportet e tij me politikën, me pushtetin, por dhe me pronarët e mediave. Kështu që është një rast unik, besoj që tregon një shkallë, meqense pyetet për reflektimin, shkallë reflektimi që ka të nevojshme vetë shoqëria shqiptare.